E përshëndetje gjithve, mirë se vini në Friendzone. Ja, ku nisim javën ashtu siç duhet në ABC, në Friendzone dhe sigurisht me energji pozitive, sepse duhen energji pozitive për të nisur javën, por edhe me të reja që janë komentuar pa fund për gjatë orëve të fundit, por do të diskutojmë pak më vonë këtu në program. E vërtet, Ljesa, në fakt kemi nisur një javë të re, unë I qethur Ljesa me pijama, sepse ka vendosur që trendi më I ri I 2021-shit vjesh dimër të jetë të gjitha vajzat me pijama. Jo, ti modës është kaq ardhit. Kur, sa? Të thua që këto janë pijama. Por janë, e ke parasysh një nga tendencat e fundit. Po, është tendencë më të dashë. Tendencë. Ti e di që unë vesh fjalën e fundit modës, se e kuptoj. Absolutisht që po, Ljesa nuk ka njerëz ta diskutoj këtë pjesën, por ama në gjykimin tim janë pijama dhe votoni, votoni, a janë pijama apo jo? Në një sondazh do të hapim vetëm tani në faqen tonë zyrtare të Friendzone ABC dhe mund ta ndiqni edhe në Instagram. Megjithatë, fundjava ka qenë mbushur edhe me publikime materialesh të reja. Në fakt, do ta nisim me një këngë e cila është publikuar. Po, nisim me këngë, do ta nisim me një video, një herë që është bërë virale në TikTok. Tani, ti e di se çfarë marrëdhënie kanë baballarët me vajzat kur bëhet fjalë për t'i kapur flokët, për t'i kapur. Jam bab vet, por e kam parë. E kam fjalën që e ke parë nëpër rrjetet sociale. Por favor, ishte kënga që nisëm Friendzone ditën e sotme dhe tani në fakt do të flasim për të rejat më të fundit në botën e showbizit, sepse në fakt kemi patur shumë lajme që kanë trënditur jo pak rrjetin dhe do ta nisim me drejtorin artistik ke shtëpisë luksoze të modës Balmo, Olivier Rousteing, I cili bëri një deklaratë të ndjeshme, e cila është komentuar jashtëzakonisht shumë, një sekret që stilisti I njohur ka arritur ta mbajë shumë mirë ardhit. Vitin e kaluar në shtëpinë e tij në Paris ka shpërthyer oxhaku I shtëpisë dhe kjo ka bërë që stilisti I njohur të digjej në një pjesë shumë të madhe të trupit dhe mandi të kaloj një periudhë dhe një kohë shumë të gjatë dhe të vështirë në spital dhe kjo është mundësuar edhe nga kjo foto ku ai e ka treguar dhe e ka ndarë në rrjetet sociale, ku ka bërë dhe një shkrim të sinqert duke thënë, kam bërë gjithçka për ta fshehur këtë histori nga sa më shumë njerëz dhe duke u përpjekur ta mbaj sekret me ekipet dhe miqtë e mi për shumë kohë. Për të qenë sinqert, nuk jam vërtet I sigurt pse më vinte kaq turp, ndoshta ky fiksimi për sosmorin, për të cilën moda njihet dhe pasigurinë e mia, ka shtuar ndër të tjera dhe ka thënë gjithashtu se sot ndihem kaq I lirë, kaq mirë dhe kaq me fat. Po filloi një kapitull të ri me një buzëqeshje në fytyrë dhe një zemër plot mirënjohje. Ka gjithmonë diell pas tuhis, ka thënë Olivier në fund të mesazhit të tij për ndjekësit. Absolutisht që po, dhe është një mesazh mjaft I rëndësishëm për gjithë ata persona të cilët mund të jenë përballur me vështirësi të natyrës së tillë, por të çfarë do lloj natyre qofshin ato, që mund të gjejnë forcën në vetvete për të ringritur dhe mbi të gjitha për të bërë atë që kanë pasion. Është shumë e vështirë të shohësh veten në atë gjendje ashtu siç e ka publikuar stilisti I njohur në Instagram, duke krahasuar dhe duke parë foto dhe video se sa e fiksuar është ai me detaje dhe me pamjen e tij të jashtme, duke bërë ato ndërhyrjet e vogla estetike tek mollzat, tek buzët edhe të gjitha këto me radhë, sipas shijeve të tij dhe fakti që ka arritur të ndajë pikërisht atë foto pas një viti në rrjetet sociale tregon edhe një forcë që edhe një mesazh që ai ka dashur ta përcjellë tek njerëzit që fatkeqësisht ndoshta mund të jenë kaluar mund të jenë duke kaluar një histori të njëjtë me stilistin e njohur. Kjo është mos e vërtet Ljesa, por si gjithmonë e dim shumë mirë që moda dhe muzika janë të lidhura ngushtësisht me njëra tjetrën dhe mbi të gjitha në vitet 60 kanë qenë akoma dhe më të lidhura dhe teksa flasim për këtë periudhë kohore The Beatles kanë qenë padyshim grupi muzikor më I njohur, më I komentuar që thyeni rekord pas rekordi dhe së fundmi ka folur një nga legjendat e këtij grupi, Paul McCartney, për sa I përket ndarjes së The Beatles, një histori e cila ka mbetur enigëm dhe të gjithë mendonin se ishte ai ai I cili nisi praktikisht çarjen dhe krisjen në grupin e njohur të famshëm britanik. Por në intervistën e fundit për BBC Radio 4, e cila do transmetohet vetëm pak por ne e marrim ekskluzive në fund. Normalisht që po, Paul McCartney ka treguar dhe ka thënë se nuk ka qenë ai I cili e ka nxitur ndarjen e grupit. Kur është pyetur për këtë temë, ai ka thënë se ka qenë Johnny ai I cili një ditë të bukur hyri në dhomë dhe tha që po largohet nga Beatles. A e ka nxitur kjo ndarjen apo jo, është një temë e cila mund të diskutohet. Por ama jam I bindur që për sa kohë ai po e thot këtë gjë beson vetë vete që Johnny ka qenë ai I cili ishte I nisuri ose më saktë nismëtari I ndarjes së The Beatles. Ai e kujtoi këtë moment si periudha më e vështirë e jetës së tij, veçanërisht sepse pas 8 vitesh së bashku ata ende mund të krijonin gjëra shumë të mira. Nëse John Lennon nuk do të ishte dorë, udhëtimi muzikor I grupit mund të ishte edhe më I gjatë dhe këtë gjë e ka thënë pikërisht Paul McCartney dhe teksa ne ndalemi për të folur për The Beatles, John Lennon dhe Paul McCartney kanë qenë dy legjenda të këtij grupi.
edhe mbi të gjitha ata të dy të cilët cilësoheshin dhe si praktikisht emblemat e asaj kohe dhe vazhdojnë edhe sot të kësaj dite për flitën. Po ndodh në fakt nëpër grupe të ndryshme her pas here janë 2 ose 3 personazhe që spikasin në krahasim me pjesën tjetër të grupit dhe te grupi legjendar të Beatles janë pikërisht dy emrat që ti përmende. Ndërkohë tani do të flasim pak për showbizin ton, do të dalim pak tek muzikë dhe Loredana, një nga çiftet nuk e di se sa të komentuara mund të cilësojmë në fakt sepse prodhojnë lajme që gjithë kohës. Së fundmi ata kishin bashkëpunuar për një album që u publikua, pam disa nga bashkëpunimet e tyre. U duk deri diku si album vizual, se pjesa më e madhe e këngëve ishin edhe me videoklip të shoqëruara. Pati disa diskutime për marrëdhënien e tyre, janë apo nuk janë bashkë, por së fundmi ardhit pas suksesit që Mozik pati në bashkëpunim me Loredana për albumin që publikuan bashkë, me sa duket reperi nuk di të ndalet dhe po punon për albumin e tij të radhës solo. Një deklaratë në fakt që u bë edhe pak kohë më parë pas albumit të pas publikimit të albumit Mozart, një nga albumet e tij, u diskutua që ai kishte hyrë në studio, po punonte përsëri për albumin e tij të radhës. U aludua që ai po punonte për albumin me Loredana, ndërsa tani po diskutohet përsëri për një album tjetër solo. Mbetet për të parë nëse do të kemi indicie të tjera nga reperi ditën e vazhdim për të zbuluar më shumë detaje rreth këtij projekti. Nuk e di, por jam i bindur që Loredana dhe Mozika kanë përdorur të gjitha të situatën e krijuar në portale dhe në media rreth tyre për të shitur punën e tyre në mënyrën më të mirë të punë. Shumë mirë kanë bërë në fakt, sepse marketingu që kanë arritur të bëjnë Loredana dhe Mozik albumet e tyre nëpërmjet marrëdhënies së tyre në çift, marrëdhënie që e cilësonin toksike, tërhiqem ose kput, jemi bashkë, po nuk jemi bashkë, arriti të binte fanca deri diku, ta blinin, ta dëgjonin dhe të klikonin këngët miliona herë. Dhe pikërisht për të kuptuar në rast se në frazat e këngëve të pjesës së albumit mund të gjendej diçka specifike për të kuptuar në rast se ata janë apo nuk janë bashkë me njëri tjetrin. Ndërkohë ditët e fundit padyshim që një nga programet më të komentuara ka qenë ai i Big Brother VIP dhe vëmendje që në ditën e parë mori një personazh i cili quhet Granit Cana. Teksa mendonin të gjithë se lidhja e gjakut me Lori Canën ekzistonte dhe u konfirmuar tashmë është zbuluar dhe arsyeja se pse nuk është futur Lori Cana, por është futur kushëriri i tij. Ditët e fundit është kushëriri domethënë. Kushëriri i Lori Canës dhe ditët e fundit është përfolur dhe kjo gjë dhe mbi të gjitha është zbuluar dhe pse nuk ka hyrë Lori Cana në Big Brother. Po domethënë Loriku pas ka qenë në listë? Pas ka qenë në listë. Nuk ka hyrë? Nuk ka hyrë. Po si s'ka hyrë domethënë? Duhet kishte hyrë Loriku, se kuptoj tani. Nuk hyri Loriku në listë sepse kishte gruan çik xheloze. Nuk e la bashkëshortja. Nuk e la bashkëshortja. S'ka faj. Po jo, normalisht s'ka faj, se është gjitha i qumë, kupton, dhe ku e dinte bashkëshortja se kush mund të hynte në shtëpinë e madhe të vëllait të madh dhe pastaj mund të turbullonte ujrat sepse dihet ndonjëherë që mund të ketë. Po pëlqen edhe fakti që e ka dëgjuar bashkëshortën dhe ka vendosur që të burr me namuz. Po, po, e ka dëgjuar, ka thënë okay, partneria ime, bashkëshortja ime nuk dëshiron për arsyet e veta që mund të hynë në shtëpi. Personale trupit vet? Nuk ka hyrë, kështu që një vendim shumë interesant dhe po thoi që ka hyrë kushëriri Po, pikërisht, ka sugjeruar Granitin, kushëriri i tij, edhe ai ishte futbollist me një karrierë. Futbollist 6 muaj, tham, duket se luante. S'ka problem, ka luajtur 6 muaj, ka pasur një karrierë për futbollisti. Tani, ç'lidhje ka kjo? Në fund të ditës ai figuron që ka qenë pjesë e një ekipi. E ka në CV. Kam qenë futbollist. Okej. Ndërkohë që po flasim për Big Brother, do ndalemi tek balerini i njohur Ili Shaqiri, i cili ndau një histori që nuk e kishte ndarë më herë, dhe mësuam një an tjetër duke treguar se Ardit ai në një moment të caktuar të jetës ka tradhtuar bashkëshorten, ka tradhtuar bashkëshorten dhe e ka pranuar këtë gjë publikisht, duke thënë se ishte një histori që nisi si një lojë, luajtëm aq shumë sa u futa në një labirint. Grua si thash se do të largohem nga shtëpia derisa të vendoset përfundimisht se çfarë do të bëjmë. Do të humbisja gjithçka nga kjo gjë ka treguar. Shiko tani, gjë e mirë është që ka arritur të filtrojë situatën dhe të kuptojë që nëse do të vazhdonte me vajzën me cilën shoqëroi që kishte partnere dhe të rathon të bashkëshorten do të prishte familje, kështu që ka vendosur që të ndërpresë çdo marrëdhënie me të dhe të ka vazhduar me bashkëshorten e tij. Pastaj bashkëshorta sigurisht e ka falur të gjithë këtë situatë dhe ndoshta ka vlerësuar edhe sinqeritetin deri diku të balerinit të njohur, por nuk e di se sa do të ishin të gatshme ta bënin një pjesë tjetër e grave dhe vajzave në shoqëri këtë gjest. Iliri ka cilësuar partneren e tij, bashkëshorten e tij aktuale, si mjaft inteligjente për vetë arsyen që e orientonte se guxonte ta mbi të gjitha, edhe në familjen e tij praktikisht kishte ruajtur harmoninë dhe balancat, të cilat është mjaft të vështirë. Praktikisht i prishi lirë për mos ta zbukuruar Lisa.
Rikthehemi në Friendzone dhe tani do ndalemi pak tek rrjetet tona sociale. Nëse keni bërë gabim dhe nuk na keni ndjekur ende në faqen tonë zyrtare të Instagramit Friendzone abc, mund ta korrigjoni gabimin tuaj dhe të na ndiqni tani, pra merrni telefonin dhe na bëni follow në faqen tonë Friendzone abc dhe na sugjeroni tema të ndryshme që keni dëshirë të diskutojmë pak më tepër në program. Por gjithashtu mos harroni të bëni subscribe në kanalin e YouTube të abcnews Albania për të parë të gjithë programacionin e abc. Ndërkohë, një nga serialet fenomen që kemi diskutuar dhe kemi stër diskutuar këtu në program është edhe Squid Game, që gjithë kohës zbulojmë dhe kemi informacione të reja për sa I përket këtij seriali. Çfarë po ndodh së fundmi? Tani nuk është se do flasim fiks fare për serialin, por për ndikimin që ka patur seriali në shoqëri. Ne I dim lesas lojrat që janë në Squid Game sepse kemi parë serialin të dy, por ama disa fëmijë të cilët e kanë parë serialin kanë filluar që ta marrin për të vërtetat, sepse çfarë ka ndodhur? Mësuesit edhe familjarët, prindrit janë të shqetësuar për vetë faktin sepse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe, por edhe në vende të tjera të botës, fëmijët të cilët kanë parë Squid Game kanë filluar që këto lojra t'i vendosin në praktik, pra në jetën reale, dhe ata të cilët nuk e kalojnë nivelin e lojës, po rrihen. Nga kush më? Nga fëmijët. Domethënë është fëmijët po rrahin fëmijët. Është vendosur dënim nga bashkëmoshatarët e tyre që të rrahin ata që skalojnë në fazën tjetër? Pikërisht dhe mi sa duket në Sandow School në Kent, me sa duket mësuesit e kanë bërë problematike këtë. Sigurisht që do bëhet problematike, sepse duhet të bëjmë alarm për sa përket kanë kanë parë terror me sy praktikisht. Dhe është lajmëruar familjet e personave të cilët ose më saktë fëmijëve të cilët janë dhunuar nga bashkëmoshatarët e tyre rreth asaj çfarë ka ndodhur dhe kur është mësuar më pas që të gjitha këto lojra ishin ato të cilat janë në serialin e famshëm Squid Game, është bërë akoma edhe më shumë virale, akoma edhe më shumë mediatike. Një zëdhënës I shkollës ka thënë nemi gjithmonë duke u azhurnuar me këshillat tona për prindit dhe fëmijët dhe është diçka që po e përditësojmë vazhdimisht. Dhe si përgjigje ndaj këtij programi dhe të tjerëve, ne I kemi dhënë mësime shtesë për dhunën dhe dëmet në internet. E frikshme në fakt dhe këto situata ndodhin në momentet që prindrit nuk kanë kontroll të fëmijëve të tyre se çfarë shohin ata dhe se çfarë ndjekin. Në rrjetet sociale apo në internet, është shumë e rrezikshme dhe madje kujtojmë dhe alarmin që po diskutohet kaq shumë nga Facebook, nga ish-punonjësja që deklaroi kundra kompanisë, që u fol shumë për atë Insta Kids që po mendohej të bëhej nga Instagrami, që u anullua më një herë, kjo për shkak se do të ishte në favor të njerëzve që duan të bëjnë dëm fëmijëve në këtë rast, nëse fëmijët do të kishin mundësi të përdornin rrjetet sociale në moshën e tyre të caktuar, pra jo në moshë madhore, gjë që justifikon edhe mos kesh informacion edhe të përdorësh faqe që nuk duhet të përdorësh. Por dhe më pas të kalojmë në këto situata për të cilat duhet ngritur zëre dhe duhet të diskutuar absolutisht çka ndodhur me rastin e Squid Game. Po vënamin Chloe, ti do jo më kot, besoj e kupton arsye pse. Do të kim shir. Është shumë e talentuar vajza që sapo ndoi që me këngën e saj. Mërsim, ndërkohë tani do ndalemi pak tek një temë e veçantë, duke qenë se ditën e ndjeshme ishte dita botërore e shëndetit mendor dhe kemi parë shumë personazhe të njohur që kanë ndarë në Instagram historitë e tyre në momente të ndryshme që kanë kaluar periudha të vështira në jetën e tyre për të përcjellë kështu edhe një mesazh tek ndjekësit që ato kanë në rrjetet sociale dhe jo vetëm, duke qenë se është fakt që gjithë secili nga ne mund të kaluar të paktën një herë në jetë një moment vështirë, ka patur nevojë të flasë me dikë apo të ndaj eksperiencën e tij. Dhe në fakt ka patur plot personazhe të njohur që ndër vite kanë folur për problemet e shëndetit mendor që kanë kaluar dhe kanë dashur në këtë mënyrë të përcjellin siç thash mesazh. Do nisim më herë me modelin e njohur Kendall Jenner, e cila ka treguar që her pas ka kaluar ato të famshmet atak paniku gjatë kohës që ka qenë në gjumë, duke bërë kështu që të zjohet edhe mos kuptoj ku është, pse është, çfarë po bën, dhe kjo për arsye sepse sipas saj bota që ne jemi duke jetuar është vërtet shumë e vështirë dhe për këtë arsye mendon se duhet të shtohet dashuria dhe respekti kundrejt njëri tjetrit. Ndërkohë edhe Adele ka pranuar kohë më parë për një intervistë që ka dhënë për Vanity Fair, teksa ajo ka thënë se mund të dalë dhe të futet në depresion shumë thjesht dhe mbi të gjitha ka patur një eksperiencë shumë të keqe postpartum pas ardhjes në jetë të djalit të saj, teksa ishte e friksuar dhe nuk dëshironte të fliste me askënd. Madje ndiej e bllokuar dhe e mbyllur në vetvete dhe padyshim që depresioni I shkaktoi shumë probleme këngëtares së njohur. Ryan Reynolds është një tjetër personazh që ka ndarë historinë e tij duke treguar se gjatë kohës që ka qenë duke xhiruar Deadpool, pra filmin e njohur ku ai ka rol protagonist, ka patur një periudhë shumë të vështirë në gjendjen e tij emocionale. Po thuaj se nuk flia fare, ka thënë aktori, ose nëse flia ka qenë për shumë pak
orë. Kjo bënte që të isha shumë I lodhur dhe të mendoja gjëra që nuk duhet të mendoja, duke kaluar kështu në një fazë që mund ta cilësoj absolutisht si depresion. Depresion postpartum ka kaluar gjithashtu edhe Chrissy Teigen, modelja e njohur e cila ka folur në një intervistë disa kohë më parë, ka treguar se me sa duket nuk ka, le të themi, ndjesim më të keqe se ajo që mund të përjetojë një vajzë ose një grua pas ardhjes në jetë të fëmijëve të tyre. Dhe mbi të gjitha, ai ka thënë se nuk mund të kontrollonte vetveten dhe e gjitha kjo ishte për arsye se edhe nuk mund të fliste. Ndihej shumë, le të themi kështu, selfish praktikisht, egoiste me çfarë do lloj gjëje që i ndodhte, kapi pothuajse pas çfarë do lloj detaji dhe acarohej shumë shpejt me çdo gjë që e rrethonte dhe jam I bindur që tashmë e kësaj dite ajo e kupton se ka kaluar në një fazë më të mirë të jetës së saj. Një moment të vështirë ka kaluar dhe diva e muzikës Beyoncé duke treguar që në situata të ndryshme apo në evente të ndryshme ku ka qenë pranishme nuk e kuptonte fare pse ishte aty. Ka pasur raste hutimi të frikshme nga ana e këngëtares siç ka treguar dhe ajo vetë në intervista të ndryshme duke treguar që merrte çmimin, nuk e kuptonte se çfarë çmimi kishte fituar, nuk e kuptonte pse ishte në atë ceremoni dhe një person që I ka qëndruar afër jashtëzakonisht shumë në këtë moment të vështirë ka treguar këngëtarja se ka qenë nëna e saj Tina Knowles. Mbi të gjitha edhe Miley Cyrus është diskutuar shpesh herë për sa I përket gjendjes së saj të shëndetit mendor, ajo ka rrëfyer për revistën e alkohol më parë se depresioni që ka kaluar nuk lidhej me mënyrën se si e bënin të ndjeheshin personat e tjerë, por thjesht me mënyrën se si ajo ndjej me veten dhe mbi të gjitha se si ajo ishte duke përcjell çfarë do lloj gjëje që kishte në mendje gjatë asaj kohe. Por jam I bindur që për sa I përket Miley Cyrus, të gjitha kemi diskutuar edhe kanë komentuar edhe periudhën e saj të vështirë teksa pati një luhatje shumë të madhe në karakterin e saj, por që gradualisht erdhi prapë drejt normalitetit në rast se mund ta quajmë kështu. E fundit që diskutojmë është edhe aktore e njohur Dakota Johnson, e cila ka treguar që ka atake paniku të herë pas hershëm dhe ka raste për shembull ka treguar ajo që nuk e kupton se çfarë ndjen realisht, nuk mund ta përshkruaj se çfarë ndjen në trupin e saj, por di që I rre zemrën shumë shpejt edhe ka atë ndjesinë e frikës, duke treguar që do disa minuta apo dhe orë për të qetësuar dhe kjo ka treguar dhe ka dashur të ndaj me ndjekësit në përjetim të sajnë për të bërë dhe ata të mendojnë se në këto situata nuk janë vetëm. Dhe në fakt kjo është gjë e rëndësishme kur flasim për shëndetin mendor. Ardhit që gjithë secili nga ne duhet në një moment të caktuar të ndjej dhe të kuptojë që në gjithë këtë situatë të vështirë që mendoni se po kaloni, nuk jeni absolutisht vetëm. Absolutisht që po, por jam I bindur që ashtu siç shumë personazhe të njohur të kinematografisë, modës, muzikës kanë kaluar edhe përjetimet e tyre, gjithë secili prej nesh mund t'i kalojë ato dhe është e rëndësishme për të kuptuar që në asnjë moment të caktuar nuk duhet të jemi vetëm dhe mbi të gjitha nuk jemi vetëm sepse ndihma ekziston, është aty, ka organe të cilat merren me këtë punë, ka institucione të cilat merren me këtë punë dhe ka persona të cilët janë aty për t'ju dëgjuar dhe për t'ju bërë që të ndiheni më mirë. Me këtë mesazh kemi mbritur në fund të Friendzone edhe për ditën e sotme. Faleminderit të gjithë ju, të cilët keni qëndruar me ne. Ne u lëm takim sërish herën tjetër dhe mbyllim si gjithmonë me një performance live. Mirupafshim, mjaftë mbar. Mirupafshim.